vlorë, janë po ashtu pjesë e planit punës për këtë mandat të tretë. Mjafton të vësh në peshore të dyja palët për të kuptuar se kush i bën këto punë. Pavarësisht se ne nuk jemi të përsosur dhe pavarësisht se punët tona nuk janë patmeta. Po ashtu, mandati i tretë është mandati që do të realizoj objektivin tonë për të pasur 10 milion turist në Shqipëri. Ky është objektivi ynë. I ndërprer brutalisht nga pandemia, por me sigurimin sot të fillimit vaksinimit masiv brenda 48 orësh, ne kemi garantuar që qysh këtë sezon Shqipëria të jetë shumë më e lehtësuar se ç'ishte një vit më parë. Dhe kemi garantuar po ashtu që të nxjerrim shqiptarët as më shumë, as më pak, por në të njëjtën kohë si shumica e vendeve europiane nga pandemia, edhe pse Shqipëria bashkë me vendet e tjera të rajonit u la komplet jashtë skemës së shpërndarjes së vaksinave. Kush i gjeti vaksinat? Kush i solli vaksinat? Si erdhen vaksinat këtu dhe si u bëm ne sot vendi që ka siguruar një sasi vaksinash që na jep mundësinë të themi që brenda qershorit për të dhënë afatin më të largët ne do të kemi vaksinuar gjysmë milioni qytetarë. Dhe brenda pranverës ardhshme ne do të kemi përmbyllur të gjithë procesin e vaksinimit. Dhe jo vetëm kaq. Jo vetëm kaq, por ne do të sjellim këtu fabrikën e prodhimit jo vetëm të kësaj vaksine, po të shumë vaksinave dhe shumë produkteve të cilësisë më të lartë për tregun e brendshëm dhe për eksport. Kush i bën këto? Dhëndri. Dhëndri që fton njerëzit ndasëm dhe presin një orë atje në mes ftohtit. Edhe bashkë me ata që kur e presin, bërtasin dhe klithin pas firma. Që kur shkojnë ke fjala tretë ju ngatrohen rrokjet. Dhe që kur mbarojnë fjalin, kanë ngrënë 4 shenja piksimi rrugës. Ata, me kë, me dashen, me gondukën, me dulen, me idrizin, me mesilën, me gridën, me kë, me nartë ndokën. Imaginoni një palë për balë, ku nartë ndoka duket i vetëmi filozof. Pa llogaritur Monikën, Lilon, Saliun. Mandati i tretë është një mandat për të garantuar përmbylljen e reformës në shëndetësi me fazën e saj të fundit që është autonomia spitalore pas ndërtimit të pjesës më të madhe të infrastrukturës që vazhdon.